Mirë, shojmë pak disa nga momentet më të bukura në foto, për të kësyrë dhe për t'i komentuar pak pakaluar të këndeshet e ditës së sotme, se të shumë surpriza, shumë gjyra interesante për ndodhi në këtë botëror të Katarit. Në fakt ishte dita e treta jo që soli surpriza, Esmeralda. Më thënë, në dy ditët e para nuk pati fare surpriza, le të themi. Dita e djeshme nisi me surprizë me Argentinën, vazhdoj e tjilë edhe me Danimarkën e cila mori vetëm një pikë kundër Tunizis, e cila në 90 minuta rrezikoi jo pak herë portën e Schmeichel. Ndërsa Darka ishte brenda pritshmërive, Franca mori atë që kërkojnë fushën e lojës. Lutem pak kolazhin me foto. Këtu janë tifozët e ekipeve të ndryshme. Po këto pra foto, këto kolazh. Dhe këshu njërë. Kjo është një foto shumë e bukur. Nëse mund dalim të ajo foto, një tifoz i Katarit, i cili shkruante në fund të ndeshjes pas humbjes 2-0, shkruante që unë jam i vetmi fitues në këtë ndeshje, pasi kishte përqafuar një tifoz të Ekuadorit dhe pas humbjes ndjej më i lumtur se kishte gjetur një shoqërues në stadium, se sa për humbjen e ekipit të tij të zemrës. Dhe ishte edhe shumë i bukur momenti që i kishin kapur, sepse është edhe ndaluar, duhet të shumë gjëra janë të ndaluara. Tifozët e Kroacisë kishin bërë diçka shumë të bukur në këtë botëror, ishin veshur si sheikët, le të themi më atë, nëse mund ta quajmë veshje karakteristike të tyre, dhe sot madje ndeshën me Marokun pak minuta më pas. Do të shohim nëse Kroacia do të regoj forcën e saj kundrit Marokut. Ja, dhe kjo foto, ja. Tipike për ato zonë. Edhe një familje cila feston. Po, po, ama kishte foto në Lionel Messi aty, në mes të ambientit të shpis, janë edhe tifozët e... Në përgjësi vëndet arabe janë të dashuruar pas Lionel Messi. E madje një tifoz shprehej që do doja, edhe pse fitoi Arabia Saudite dhe jemi shumë kënaqur për këtë, do doja që Messi të ishte ai që të gëzonte në fund të ndeshjes. Por ja që fati e desh me dy goditje në port, kjo është foto për cilën po flisnim. Në fakt është fotoja që ka bërë më së shumti Xhiron e botës. Është e vërtetë.